Muaj gusht shënoi numër rekord vizitash në Parkun Arkeologjik të Apollonisë. Drejtori Marin Haxhimihali pohoi se vetëm për këtë muaj numri vizitorëve vendas dhe të huaj kaloi mbi 30,000. Madje sipas drejtuesit të parkut arkeologjik, edhe pse rruga shtete amortizuar, kjo nuk i pengoi vizitorëve të shkojnë drejt Apollonisë. Në asnjë moment nuk është mbyllur parku, por jemi përpjekur për aq sa ka mundësi të alternohen sektorët ku kryen punime me sektorët e vizitueshëm dhe në pjesën më të madhe ja kemi arritur. Apollonia ka hyrë në atë zinxhir të vendeve të pa evitueshme, do thoja, për të vizituar. Turistët nga Apollonia zënë vendin e parë, ndërkohë që është rritur dhe numri vizitorëve nga Italia dhe Franca. Turistët polak dukshëm kanë dalë në vend të parë në krahasim me turistët e tjerë, kjo përsa i përket turistëve të huaj. Përfundimi i bypassit mbrostar Levan do lehtësoj lëvizjen për në Apolloni dhe turistët do mund të shmangin qarkullimin përmes fshatrave, çka sipas Haxhimihalit përkthehet në rritje të numrit të vizitorëve.